Tash edhe mu po duket që do të me t'jap llogari ty. Qa foli unë me ta? Pse me më jep llogari? Po dhe po ti po me një farë mënyre po lyp, po kërkon, çka fol, pse fol. Nëse ty duket kjo me lyp llogari e shumë gabim. Unë veç po du me pyet qysh qysh Po rrjedhi dhe unë po biseda të për çka kallzoj se na fol. kem të fol, tema dul pi temën temë, non stop, bum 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 bum, njerët për kem të i komentu tret, jo ti përzihesh, jo Klodi të na tha, jo ti ta kom numrin që më përzihesh, ma herët ma bon, jo ti pelun hot and cold, e din që jam i lidhun emocionalisht për shembull Klodi me mu, të na unë po Klo, për me marrë Klodi, ma- s'di o Do me vlla. thonë kështu për marrëdhënien e juve. Po të na u folën shumë sene. It's okay, o vlla. Unë Veç nëse thjesht ti po du thu, me jo ditë ti, po nëse çka ti jam. thot, nëse Klodi thot që pse si ke jap do menime, po realisht na kur folim i thot do menime që si ka thonë kurr, aty po del Klodi që s'ka thonë që nuk jap menime, realisht Qa qysh menon. reagimet e dove, për një me ka mu drejtu, ti ju je fake, ti je fake. Kur tha? Qëta është dhe kur dole ti ma si dole për i thonë, unë nejta dhe thash, veç e këqyra, a din që këqyra, veç e këqyra, dhe se kuptova se u cillë këtë fake, fake, edhe ti, ti je ma fake, ti, tha se dje kena fol edhe ti shkon sot i ka zënë dhe Po ai e ceki vet mas pari që sen tash po dhe thash se ti edhe Elionës ja ke thonë që sen. Po, Qa dhe e kom ma ka thonë thonë. Elionës, po dhe A qëta mos që kom e tha rrejt. Klodi vet me A mos gojt kom vet, rrejt. po ani Klodi e tha vet me E gojt vet vet. ma thot, m- m- po më thot mu shtise. Aty filloi se ti do me thonë Lëndrim je- edhe Benita e ka marrë krahin e Elionës, ti ja marrë krahin e Elionës, ti ja marrë krahin e Elionës, ti për herë të parë i doli prom kundër. Po në ty ti kom thonë senet. Ti kom thonë, nëse nuk e kom thonë, për shembull, Mi ki thonë veç ma but. po, ti kom thonë, jo për shembull, çashtu troq që thash prom. Se dej me qitë pikë, po, që ato sene që i menoj, i tham. Po it's okay, vallajn, thjesht, Se se po di. dojnë mund, i thash edhe Benitës është, si që s'ta dha knaqësi mu bu pjesë, mu bu që kjo shoqni, mu futi qëto, thash, Ja nisi kë. Po e ngu kesh. kush ta dha e doni cigare. Dalë që të fundit me epi. What the fuck? O, bajo, bajo, alak. Edhe Miranda vërë është motra Sarës, se ka. Unë i thash edhe dje, nuk, nuk duna me, t- me të dëshmu për gjë. Unë po du me, nuk po të sulmoj me këtë pse, po po du, po du me ditë sa ma shumë që me u menue për me, me ditë çka me besu. E thash, Klodi, thash, unë, unë nuk muj ty me të dëshmu diçka që unë ty ta them që ajo është duke se a do me besu a s'do. Thash, unë muj me ta thonë mendimin një, të janë të vërtetën teme, çka bën ti me tu, është është gjë për ty. Po nuk vi këtu, jo po Benita më tha kështu Benita, ani de, po unë s'jam Benita, nëse ti ti që ardhë, nëse. A të vash ti arsye? Po, ti u do të me thonë po rrezikon, a vesh? Ma Po mirë ta të ta vash dhe arsye? Ti pas parasysh në limit janë çash parashikueshme se gjithmonë nominohet njerëz të njëjtë, normal që instinktivisht që nominojnë njëri që është çaq i rrezikshëm sa unë, që mos më dal vet. Po e Se gjithë jam që ligjor. na jena rrezikon sa ti. Unë ju shumë rrezik.